marshimi i tyre nisi nga shkolla Fanoli, ndërsa mesazhet u dhanë përpara Ministrisë së Arsimit. Sot u protestua jo vetëm për Martinin, të cilët ju pren ëndrat në mes në formën më brutale të mundshme, por u protestua për të gjithë fëmijët tanë, të cilët nesër mund të jenë një Martin, mund të jenë vërtet në rrezik. Askush mos provoft dhimbjen që unë po provoj sot. Ishte ndërreshta mesazhi i nënës së të ndjerit, tashmë ëngjël, Martinit, mesazhi i cili u lexua gjatë protestës së sotme. Të shumta ishin mesazhet edhe të prindërve, njerëz të ndryshëm të cilët janë tronditur nga kjo ngjarje. Prezent në atë protest ishin edhe familjarë të Martinit, të cilët kanë dashur të japin një mesazh të fortë edhe me vetë prezencën e tyre atje, edhe pse të mbërthyer keqazi nga dhimbja, ndaj dhe pati edhe gjendje si ajo që ne nuk preferuam të transmetonim në fakt, siç ishte gjendja e të fiktit që përjetoi tezja e Martinit të Gjorë. Në protest sot u kërkua dorëheqja e Ministres së Arsimit Ogerta Manastirliu, kërkua rritja me 5% e buxhetit për arsimin në mënyrë që të paktën për 200 nxënës të jetë një psikolog. U kërkua gjithashtu të vendoset një herë për gjithmonë që fëmijët tanë mos kenë celular teksa shkojnë në shkollë. Qeveria nga ana tjetër është duke diskutuar mundësinë e mbylljes fare të dy aplikacioneve ku nxitet dhunë, TikTok dhe Snapchat. A mjafton? Për këtë do diskutojmë sërish edhe sot. Me mua në studio është Ervin Çuli, aktor, regjisor, prind, fëmijë i cili sot ka qenë në protest. Kënaqësi të kem këtu. Një pjesë protestës, pjesë në fundit fare të protestës, jam larguar. Rëndësi ka që ka qenë në protest. Kur degenerojnë manifestim politik, u largova. Momentin e parë, si një prind, si një njeri, një qytetar që mendoi që ka ardhur koha për të pas edhe protesta masive, paqësore, ku njerëzit edhe mos nuk ka nevojë të jepet mesazhe, se jemi lodh me këto mesazhe të forta politike majtas djathtas. Pra, sa për të bërë hyrjen tënde, isha deri në një pjesë protestë, pjesës tjetër jo, u largova. Me mua në studio është Rola Pampuri, deputete, pedagoge, prind gjithashtu i dy djembe. Kënaqësi të kem Ola. Në Kënaqësi, panel. Faleminderit për ftesën. Me mua në studio është kolegja ime Klodiana Lala, e cila sigurisht ka raportuar për këtë ngjarje gjithashtu, por jo vetëm, se me të do diskutojmë edhe për një tjetër ngjarje të rëndë, se vrasjet duket sikur nuk kanë të mbaruar këtu në vendin tonë. Është gjithashtu prindet ronditur si të gjithë ne. Klod, përshëndetje, mirë se vjen në panel. Është me mua në studio Ergys Mërtiri, pedagog, gjithashtu prind, gjithashtu i tronditur si të gjithë ne gjithashtu. Kënaqësi të kem këtu. Faleminderit. Me ne në lidhje të drejtë për drejtë Skype është zonja Marinela Sota, pedagoge në Universitetin e Tiranës. Kënaqësi të jemi së bashku në këtë diskutim. Zonja Sota, unë e di që ju gjithashtu e tronditur edhe keni reaguar edhe në rrjetin tim social. Unë e pash dhe ju kontaktova me njerë dhe ju ftova të ndanit mendimin tuaj, ndjesit tuaja me të gjithë publikun që na ndjek në këto momente. Kënaqësi të jemi së bashku. Gjithashtu. Dhe dua ta nis me zotin Çuli. Si që tash, a i ishte pjesë e kësaj proteste, a i vetë specifikoj faktin se ishte në një pjesë të kësaj proteste, është prind fëmije, i një vajze, e cila edhe ajo, ndoshta do t'ishte në panel sot, por kemi zgjedhur të ruaj me tikën. Vajza ishte shok, e kishte shok Martinin në një bank ishin së bashku. Jo, aty do një bank pare, një bank më mbrapa, ulën bashkë në shok klasë. Le të themi, shok klasë. Tronditja e saj vet kuptohet që është shumë e madhe, apo jo? Ka qenë vërtet më tepër se sa unë nuk e kam kuptuar në momentin e parë kur erdhi në shtëpi, në fakt edhe nuk e dinte që djali kishte ndruar jetë, erdhi e tronditur dhe më tha që një shokun tim tha e kanë goditur. A se kisha mëndi një ditë për pare, kisha Faustin dhe isha i lodhur dhe nga punë nga tjera dhe edhe kjo stres i tepër, nuk e di pse gjithmonë më vjen me stres nga shkolla, me thënë drejtën, testet e shumë të këto gjërët e shumë dhe kam qenë i shqetsuar për shqetsimin e saj, edhe i thajmë gjëre, njërës cilët janë për plasë me njëri tjetërin, ka një brez i cili porit një lojë rrugaqërie dhe unë e kam egzajuru me vetë vetën këtë lojë paregjukime, mund tjetë dhe paregjukime, me thënë drejtën dhe nuk ja vara shumë. Më pas e kuptova që kisha bërë i gabim shumë madhë, sepse kuptova ngjarjen, kuptova tronditin e saj dhe të shokve të saj, kuptova se sa
shumë e donin atë djalë, po kuptova, duke pyetur pak më tepër, aty mora vesh që ti je prind që ka gjë vështirë edhe nuk kam qenë nuk do të thënë vërtet diçka tjetër nga ajo që ne her pas here mendojmë në atë thjeshtësinë e përditshme. Kuptova që gjërat janë më të forta, janë më të thella, janë më shqetësuese. Është vështirë të prindërosh në ditët e sotme në këtë Shqipërinë tonë apo është e vështirë të jesh prind në ditët e sotme kudo në botë, po sidomos në Shqipëri, ku një marshim fillon si marshim dhe mbaron në një manifestim politik. Do për mua edhe kjo që ndodhi sot është një shqetësim tjetër, është një dhunë tjetër. Një manifestim që bëhet kundër dhunës. Kush e bëri pis këtë protest? Për mua fjalimi të fundfare. Që janë po të njëjtë oratorë pas here ose një pjesë të njëjtë. Kërkesa për dorëheqje e ministres. Jo, dorëheqja e ministres kërkoi dorëheqjen e Edi Ramës. Për mua ai që thotë që në rastin më të mirë është një gomarlëk, në rastin më të keq është diçka e menduar thellë dhe e lig. Ajo që thotë mbyllja e TikTokut, kur njeriu që duhet t'japë dorëheqjen nëse është për duhet jetë Edi Rama. Sepse ministrat hikin e vinë, disa ministra mund hikin edhe të vinë me këto gjëra që ndodhin në Shqipëri ditë për ditë, duhet kërkojmë dorëheqjen e një ministri. Këtu nuk është puna te kjo, këtu puna është si të ndryshohet ky dekulturizim, ky degradim kulturor që ka ky vend jon, ku një nga aktorët kryesor është dhe kryeministri jon, po një nga aktorët kryesor është po e quaj si institucion, është edhe opozita shqiptare. Se nuk dëgjova fare në fjalim, për shembull, që dje 12-13 vjeç me bomba në dorë, si quhet, molotov në dorë, shkojnë dhe u hedhin policëve. Ja këta 12-13 vjeçarja që dalin dhe i hedhin policit molotov. Si mund i hedhësh policit molotov? Ja pra ky është kontingent. Kjo është dhuna që shohim për ditë ata në televizion. Këtu fajin e ka pra politika? Pa, absolutisht. I përdor, i përdor. Shiko, unë besoj që kjo është një edhe ka familje, që mos justifikojmë edhe veten tonë. Do edhe këtu ky trinomi, binomi, trinomi, quheni si doni, është i lidhur që nga familja, që nga mënyra degradimi kulturor i elitave shqiptare, i popullit shqiptar, i njerëzve në Shqipëri, nuk është proces që ka vetëm familja mbrëta, ka media, ka këto emisione që unë jam një nga ta që i kam godit, që prodhojnë dit pas dite vetëm perversitet, vetëm dhunë, vetëm mënyrën më të shtrëmbët për të edukuar një fëmijë, edhe në televizionet shtetërore, televizionet kyresore. Këto këngët e këtyre reperëve që i marrin dhe i përdorin politikanët pastaj, që janë të mbushur me makinat me droge, me kalashnikov, deri ke ne familjarët, të cilët herë pas here i marrin më lehtë se sa duhet gjërat. Edhe jemi kthyer edhe ne, një herë shoqëri civile e majt, një herë shoqëri civile e djath. Do ka koha. Me thënë drejtë. Po qëndroj të pak me ju ndjes panelistëve, po nëse mundet gjithmonë duke respektuar pa diskutim dhimbjen që ndjen familja, që ndjen të gjithë ata që e kishin njohur edhe kishin qëndruar pranë Martinit. Zoti Çuri, ju keni një vajzë të shkëlqyer dhe komplimente për këtë. Unë kam arritur ta shoh tek ajo aktronte dhe vërtet komplimente. Po, shpresoj sepse edhe asaj nuk kam arritur do t'i hajmë faqet ndërprerë, është një çik moment i shumë. Nuk kam arritur t'i hajt nga dora celularit. Ja, nuk ja hajt dot nga dora TikTokut. Tani po bindem me veten time që kam bërë gabim. Dhe ne të dy bashkë kemi diskutuar këtë problem edhe privatisht. Po, nëse ju ka rrëfyer diçka vajza për momentet e konfliktit mes dy të rinjve që pastaj shkoi ku shkoi. Dinte ajo çfarë kishte ndodhur mes tyre? Ishte sot sigurt atia që do të bëni të pyetje më tepër sepse 2-3 ditë të para ishin ka qen nuk e kam besuar ndonjë herë vërtet që i me bi mund të kalonte një traumë të tillë. Do ose thash, pa si ajo për të kuptuar. Sot më rëfeu që vetëm për një shikim. Për një shikim. Kanë gjitha, do të thënë, ky djali që ka ndruar jetë. Ah, okay. Djali që ka ndruar jetë ka qenë tek dera e shkollës. Unë po them çfarë ka treguar vetë djali që ndroi jetën. Ka qenë tek dera e shkollës, si ka filluar konflikti pra. Ky ka qenë i ulur diku aty një lokal, është një lokal gjithë me shkollën Fanoli. Jam parë në sy, sipas tim e bie Martini i ka thënë kësaj që unë kisha inatin me një ndeshje që kishim humb një ditë përpara me një gol të pabërë etj. Edhe ka sharë në dhëmbë edhe ky. Po nuk ka sharë atë, si pas një bje nuk ka sharë këtë djallin tjetër. A i në moment është quar, e ka goditur, ka qenë dhe një person tjetër atje, që e ka goditur, është futur një katër dhe aty janë darë. Pastaj i ka thritur kjo oficeria e sigurisë në shkollë,
e cila ka shpërpjekur të shuaj atë sherrin e tjerë, ndofta gabimi i saj se edhe këtyre nuk duhet ngajër me ngarku, më tepër se sa duhet, mendimin tim. Ajo i kam dhëllur të dy, por nuk ka dhëllur prindrit, kam përshtypjen unë pak në DNA-n tim, nuk ka dhëllur prindrit, dhe ndofta këtu është një lloj gabimi që ka bërë edhe drejtorin. Kam përshtypjen e ka dhënë jashtë këtij problemi, këtij konflikti, ndërkohë që dihet se atje ke Fanoli dhe shoqëria e këtyre 13-14 vjeçarëve tashmë nuk është më ajo e jone e dikurshme, pra ka pas një lloj indiferentizmi. Pastaj të hënën Martini është takuar me gjithë këta, s'ka folur, e morët vesh atë që ndodhi, se morët vesh atë që ndodhi e tjera, po s'e ka quar njëri në përmend. Që do të shkonte, do të shkonte. Pastaj ka dalë dhe me sa duket tani un them që këtu ose ka pas drogim ose ka pas paramendim. Paramendimi është do të thotë që është më i frikshëm akoma, do të thotë që është jemi përpara një situate ku njeriu mund të vrasë dhe mund të bëhet i njohur në TikTok apo në media. Vetëm marrë certifikime. Vetëm marrë përsipër famën e vetë madhe për këtë gjë. Kjo është pak e shumë me pesë fjalë që mund të them. Zonja Pampuri, sa tronditse është kjo dëshmi?